Në nujrat e editit me zë, një ekosistem vendimtar por i kërcënuar po lufton për mbijetes. Posidonia Oceanica, e quajtur shpesh si mushkërit e mesdheut, po përballet me sfida të paprecedenta për shkak të ndryshimeve klimatike, rritjes së temperaturave të detit, pushtimit të specieve të reja dhe aktiviteteve të drejtpërdrejta njerëzore pranë brigjeve. Ky var unik është endemik i mesdheut dhe luan një rol jetësor në ruajtjen e shëndetit detar dhe luftimin e ndryshimeve klimatike. Ramla Buhlel, një inxhinier për peshkimin dhe mjedisin detar, shpjegon se Posidonia është burim kryesor i oksigjenit dhe thith dioksidin e karbonit, që do të thotë se tërheq shumë karbon, një problem me të cilin po përballemi aktualisht. Rëndësia e Posidonias shtrihet shumë për tej prodhimit të oksigjenit. Sipas një studimi të botuar në Nature Geosciences, bima thith dioksidin e karbonit 3 herë më efektivisht se sa pyje tropikale. Ahmed Gedira, presidenti i shoqatës Notre Grand Bleu, thekson rolin e saj vendimtar. Posidonia ofron shërbime të paçmuara mjedisore, veçanërisht në rregullimin e klimës, thekson ai. Studimi i tyre i fundit tregon se Posidonia në gjirin e monastirit dhe ishujt Kuriat mund të ruajë mbi 350 ton karbon për hektar. Organizatat po bëjnë përpjekje për të mbrojtur dhe restauruar këtë bimë etike detare, veçanërisht në Tunizi. Gedira dhe ekipi i tij punojnë për ta ruajtur atë si nëpërmjet restaurimit pasiv, duke monitoruar zhvillimet e bimës, ashtu edhe në restaurimin aktiv nëpërmjet kultivimit. Shoqata Notre Grand Bleu, së bashku me partnerët, ka mbjell 1000 metra katror për eksperimente shkencore mbi efikasitetin e kultivimit të Posidonias. Këto përpjekje për ruajtjen janë thelbësore, veçanërisht duke pasur parasysh se Tunizia, ndryshe nga vendet të tilla si Franca, nuk ka ligje specifike që mbrojnë këto ekosisteme në nënujore. Ndërsa ndryshimi i klimës vazhdon të kërcënojë këtë mushkëri të gjelbër, thelbësore të mesdheut, gara është në vazhdim për të mbrojtur Posidonian për brezat e ardhshëm.